Parku Kombëtar i Thithit është një park kombëtar në veri të Shqipërisë, themeluar në vitin 1966. Parku mbulon 2630 hektar dhe është vendosur në qendër të Alpëve Shqiptare, duke përfshirë pjesën më të madhe të luginës së Shalës. Parku është themeluar për të mbrojtur ekosisteme të ndryshme dhe biodiversitetin dhe trashëgimin kulturore dhe historike të rajonit. Mbizotrohet nga terrenet e larta me një larmi karakteristikash natyrore, përfshirë lugina, lumenj, male, ujvara, pyje të dendura dhe formacione shkëmbore. Në vitin 2017, Theth është shpallur më tej një qendër historike e mbrojtur. Kalimi i Valbonës drejton një shteg malor në Perëndim, që ndan parkun nga Parku Kombëtar i Luginës së Valbonës. Si shumica alpëve shqiptare, parku mbizotrohet nga shkëmbim gëlqerorësh dhe përmban tipare kryesore karakteristike si kanuni i Grunas dhe muri jugor Arpi, i konsideruar si fytyra më e lartë e shkëmbit në Ballkan. Për shkak të zonës së tij të kufizuar, parku karakterizohet me një florë shumë e larmishme, me vlerësime që varnojnë midis 1500 dhe 1650 specie bimësh, midis të cilave 70 specie janë të rrezikuara. Thithi është pjesa një ekosistemi të madh të ruajtur, i cili është kryesisht i paprekur me cilësi të pacënuar. Ekzistojnë tri lloje të pyjeve që gjenden në park. Kati i lisit shtrihet nga një lartësi prej 600 metrash deri në 800 metrash. Kati i ahut është imbuluar kryesisht me ah të zakonshëm, bredh argjendor midis 900 metra dhe 1900 metra. Kati alpin i shtrirë në një lartësi prej 1900 metra deri në 2300 metra, karakterizohet nga bimët barishtore dhe shkure më të dukshme. Për parkun kombëtar të Thithit, zhvillohet një turizëm i del malor, së fund me numri i bujtinave, restoranteve apo guidave, por rritet të ndjeshëm jo vetëm në Theth, por në gjithë veriun e Shqipërisë, duke bërë kështu që Shqipëria të jetë destinacioni kryesor për pushimet.